Përpunimi i kontenierve në kalatën numër 6 të portit të Durrësit do të jepet me koncesion. Pas prishjes së kontratës me koncesionarin e mëparshëm, Autoriteti Portual Durrës ka hapur një tender të ri, ku sipas dokumentave do të paguaj kompaninë fituese rreth 30 milion euro në 5 vjet për përpunimin e kontenierve. Procedura e tenderit është kufizuar, duke e ngushtuar ndjeshëm pjesëmarrje në garë. Afati i dorëzimit të dokumentave është vetëm 22 ditë, ndërsa kriter kryesor në përzgjedhjen e fituesit do të jetë oferta me ulët, pra do të fitojë ajo kompani që do të kërkojë më pak para për të kryer këtë shërbim. Në kontratën e mëparshme, koncesionari paguante 2% të xhiros dhjetore si tarif ndaj Autoritetit Portual Durrës, ndërsa në koncesionin e shpallur dihet vetëm që Porti i Durrësit do të paguajë rreth 30 milion euro për 5 vite për koncesionarin, dhe nuk përcaktohet se sa të ardhurat do të futen në arkën e shtetit nga ky shërbim. Koncesionarit madje është garantuar edhe një inventar i madh me mjete përpunuese, si vincha, piruin kontenjerësh apo makineri të rënda të tjera, disa prej të cilave edhe prodhimi viteve të fundit. Në dokumentat e tenderit nuk thuhet se sa janë të ardhurat e pritshme të Autoritetit Portual Durrës nga dhënia e këtij shërbimi me koncesion, ndërkohë që nga ana tjetër, pagesa e 30 milionë eurove nuk është e kushtëzuar nga mosrealizimi i planit të përpunimit të kontenierve. Terminali i kontenierve përfshin kalatën 6 me një gjatësi prej 300 metrash linear dhe një sipërfaqe depozitimi 65.000 metër katror. Kapaciteti depozitues i terminalit të kontenierve është 3.000 njësi, ndërsa në të për të gjithë vitin përpunohen rreth 150.000 kontenier.